Ka pa informova qeverinë, pastaj do të informoj edhe institucionet tjera, edhe partnerët politikë, kanë dhënë ndërheqje pa revokueshme prej funksionit kryetari të qeverisë. Pra nga ky moment jemi ndërheqje si qeveri. Arsyeja është se jam këtu që të intervistohem si dyshuar nga dhomat e posaçme, pra qytetarë specializuar. Javën tjetër do të kem paraqitje. Edhe kam lëshu që nuk muj me u paraqit që kryetari qeverisë atje, po si një qytetarë, si Ramon Sharatinaj, si kryetari qeverisë në dorëheqje, po me rujt në derin e kryetarit qeverisë dhe shtetit, kom mendu se është drejt me marrë këtë vendim. Kosova është vend multietnik dhe një demokraci euroatlantike, është e paprekshme edhe në drejtar, edhe në kufi, edhe në lera të veta. Tani janë dy aspekte, mund të lasim për pjeshen politike ose për pjeshen ligjore, unë do të respektoj pjeshen ligjore në tansi, pra do të paracitëm, do të kuj detyrat e mija, pasërtin time, të një luftari shqiptar, në derit tim, familjes time, do të ambroj të Kosovës si luftar i venit tim, nësa pjesa politike e tjera, ndo iso shumë gabim që po provohet pra me i kërku e Kosovës një qëmim pa përbalushëm për njohjen ose për arritjen e një marveshje, me dhe iso shgabim për i lidershipit Kosovës me ofruhe ofertat gabushme, do të me bo kujdes.